ești. Une ti scac optim tăm, dar nu-c naval, naval. Coha nu-c naval. Se humbăm tu vezi mândașni. Nu-c naval, naval. Coha nu-c naval. Cam nevoi zonul metani. De cum da tu zhuar mbani. Jemi dasht o zemër, jemi dasht. E di akoma ti në shpirt më mban. Jemi dasht, zemër, jemi gjithve. Ishte Michelle Rapo. Michelle ishte fantastike. Shumë falënderit Alesia. Mirësi u gjej. Një pyetje kam. Më ka humbur Manushi. Ku është Manushi? Ku është Manushi? Michelle Rapo në Top Arena. Pata shansin dhe kënaqësinë që ta shijoja. Jemi dhe sot pa futboll, por ka kur s'ka futboll, çfarë ka Alesia Bami? Ka Top Arena në nivele më të larta. Na jep Top Arena. Si ke qenë? Shumë mirë. Tifozë angleze dhe ti? Tifozë angleze, unë me shpirt jam me Gjermaninë. Po me që Gjermania s'është më ngar. Po kur ti ke Anglia zemra rezervë, ku shkon? Me Zvicrën, me që kemi edhe dretar shqiptar në ekip. Michelle, faleminderit që jo sot ke ne. Shumë faleminderit. Do kalojmë mirë vëlezësh, do ta bësh të këngë tjera. Faleminderit. Rato ja Foredi Jupit. Nisim pa mërkot dashur miq. Një natë e madhe, sport dhe jo vetëm. Po keni disa ditë qeni treguar kornacër me duart rokitjet tuaja të dresuara Alesia Bami. Nuk e dia keni parë një më të bukur se kjo. Faleminderit. E meriton një rrotullim sot. S'është ditë dur, ok, eci, eci. Është momenti i qershis ton ditor, Antonela Berisha. Alesia dhe gjithë ftuarve. E mora pak me vrull sonte, nuk e di pse. Dëgjoj, sot ti e bër, nuk e di. Si jam bër? Nuk ka qershim ditor, sot nuk e di. Domethënë, më duket vetë sikur jam në Fashion Week të Kasharit. Me novat Milanos, po. Është mirë se Lombardia. O zot, Manush, ti të bën gjithë komplimente gjithmonë. I kursen fjalë gjithmonë, por un kam shumë fjalë të mira për ju gjithmonë. Ju botë zemra. Faleminderit. Çfarë surprizash ke për ne sot? Sot kam dy surpriza. E para është një mikesha jone e diell. E ftoj tani direkt në studio. Armela Topi. Ku ke humbur se nuk kemi parë, kemi disa javë që nuk shohim. Nuk ishte marr malli shumë për ju. Tani për shkak të sa angazhimeve personale dhe projektit të ardhshëm që do vi sezonin e ri, nuk e kam pas të mundur të jem shumë aktive në ekran, por backstage tani ti e di që kam punohet gjithmonë, atë punohet më shumë. Sigurisht. Mirë se vjen, është kënaqësi. Po bukur ndjeka. Është një skenë madhështore. Atmosferë pozitive. Faleminderit. Mirë se vjen. Armela, është një kënaqësi që të kemi sërish midis nesh. Dinë që ke pas angazhime të rëndësishme profesionale, jam me mua dhe me Alesia. E ke si ke ndjek njërë këtë Europian, se unë e di që ti e ndjek dhe individualisht dhe familjarisht. Po, e kam ndjekur, sepse jam tifozë e flak të Italisë. Dhe Italinë e ke aty nesër mbrëmë, ku duhet shofësh ndeshjen nesër? Nuk e di, kam përshtypjen se aty në qendër të Tiranës. Ke sheshi. Armela Topi, me ne dashurmiq. Mirë se vjen. Ato i ke gëzimi. Pastaj, Manush, kam një surpriz tjetër me shumë sëha. Ta zgjedhur një së? Po. Seksi? Po. Seja tjetër kush është? Surprizus. Tjetër, së tjetër? Stupid. Tjetër, një së nga publiku. Sex symbol. Tjetër, një së nga publiku. Një së nga publiku. Kostandin, një së nga ty kërkohet? Sor. Sor. Sor? Am pat fjallë me së. Jo, jo. Nuk është së. Ore, kompliment me së, një kompliment me së. Dobët me Shqipen. Simpatik, simpatik. Simpatik, shumë simpatik. Ftojnë studio Azhe Gjaravina.
ti më më ul pak. Ti je, si ndihesh? Po, po, po. U bash shumë kohë. Kisha një pyetje direkt. Je shprehur si kur je ëndra çdo vjerë shqiptare, sidomos aty në Shkodranë. Pse kështu? Se kam shprehur. Sa po ma thënë backstage? E ka shpaj Shkodra. Jo, nuk është e vërtit. Kë është më tërë. Po. Gëzom që qofë së parët për zërë për punën që ke fillu, je fiksa aty ku duhet. Falim derit shumë. E vlerë saj. Mirë se vjenë. Do të rajtoj shumë këtë sonë të. A dhe mirë se vjenë atë. Jemi gati për të ftuar tanë të tjerë, ata të panelit, panelistët të tanë. Kemi nardë ndoka, mirë mbroma, mirë se erdhe. Mirë se erdhe, mirë mbroma. Si po e ndjekë të Europian, ndoka, zoi ndoka. Si e ke ndjekur këtë Europian, që të ka përpërshive dhe në këtë moment? Europiani ishte i rëndësishëm mas zjedhive, patëm zjedhet në zeta problematike, pa regula, pa varë. Dhe patëm nevoj për një kampionat për relax pak. Ishte interesantet, pak të ndërit është ti shumë interesantet si ndeshje. Nga skuadrat e mbetura, për kë do bështi fotani? Jam me italian të akumë. Jo, ti italian definitivisht e nga trohën, se unë mendoja që ishte Gjerman. A pa tërë pas ke ndatë dhe ti të madhe nesër mbroma me Belgjikën? Isha si rast i veçant, po kisha për zemrë edhe Gjermaninë. Se ti e këtë gjohë, si ke këto tipos dhe këpër sy elektoralet, si ati e Shkodër janë gjusëm e Italijë, gjusëm e Gjermani. Se ju politikanët i bëni këto, apo jo? Na ndoka, në Top Arena, ja ku jemi të shumëmish. Vëndi i migre special. Majt Baqari, në mbroma më serë, dhe? Ato i kemi edhe basketbolist, po edhe kardiolog. Rim ke kjo e dyta se nga pëlqenë shumë kardiolog. Unë po presë fitore në Anglis, ta qojmë kupë në shpi, se u bërë shumë ko. Tifozi Anglis, Manush. Ti keni parë, keni parë emisionin ndje që doli e para si pat bookmakerve Anglia? Po, po, kishte Kovicendi më të ure. I besoni asaj? Po, e kemi të vogël, po të sigurët. Kovicendi, kështu që në Anglin të më vajmë. Nuk dërëzohë në Anglis, dhe. Stonë ato operacionet e zemrës, më. Shqiptarët, po smurën nga zemrë a vazhdimisht, apo... Po, më shumë i ka smurë dashuria shqiptarët për njëri tjetërin. Dashuria për njëri tjetërin? Se sa smurën djetë, do më thënë. Antonella, përgatitu për një këndë me doktorin. Shqiptarët për nga dashuria, thotë. Me shumë qefë. Sektori jotë, besoj. Po, pëse jo. Po, okej. Do e doja dhe me ndarë ndokën dhe përfitojnë nga rasi të pës. Nëse Italia luan mirë, a me ndonë se do e fitojnë deshën? Nëse luan mirë, nëse bën gola. Në që se luan shumë mirë dhe të fitojnë. Si, mos ki besi me Belgjikën, se si tjetë, mire ka. Eci me Quna Tanë. Quna Tanë, Gzim Sinemati dhe Lady Juti, në mbroma, në serdën. Gzim Fedë, se ka pas një day off quet. Se Alese ka një... Nga thave sytë për Gzim. Ka një kalendar dhe ndanë pushime, djera Gzimit. Po edhe kishë një pytje që djenë skalet që do të bërnim Gzim. Tani unë byllën, ngellën vetëm 8 skuadra. Qa të rënsy në këto dy turnet e Europianet? Një nga gjera që bërë më shumë për shtipi është rikëthimi i publikut, i tifozve, që do të thotë që futboli pata është i vdekur. Një tjetër që bëm për shtypja është leksioni që morën kampionët, edhe Franca kampionë e botës, dhe Portugalia kampionë e Evropës, të dyja dorën jashtë. Dertë tani morali ka qënë që nuk kam më ekipet mlaja, ekipet vogla, sidomos tani që jemi në teqe. Ajo që bje tjetër për shtypja është Italia, që u zbukurua shumë. Zbukurua shumë sa një nga lojtarët Pesina tha që ne tani jemi si një pikture Van Gogut, edhe i kishtën Mancini që me vërtet sepse dherë tani kanë lytur me kundërshtarë, jo shumë të mëdhej, dhe prova e më e madhe edhe për Belgjikën dhe për Italinë. Belgjika ka 3-10 që është nivel të lartë, që kryeson listën, ekipi më të mira, nërsa Italia është ekipi që kanë bajtur peshën e Evropianë. Do i futemi qik me themelisot. Ka dhe një arsye tjetër, Manush, është dhe për Anglinë, që është ekipi më i privilegjuar e Evropianë, se? Që luhan vetëm në Wembley në shpi, nërsa Belgjika luhan avion. Gjithkohon është Levizia. Mi pra, nesër është në ropë, pas nesër e rrë. Vetë nga ullëtim që është. Gjofë se vitonë, vazhdo në Embli pëse rrugën. Pas taj këtë jetë në Embli. Po, kjo është favorizuse. Jorgan Gji, qarë kemi sot? Ma bë surprizën e Gzimit. Muzikë
ishi kokër, që i dojë shimqek? Më faqë farë, ke bërë gabim që më ngove djeta se bërë a gollë. Dhe gjo, është bërë personajin malë, më shkatrojmë, nuk delë do të qytet do të me atë. Kosta, tani që takove personajin, qarë, ore këtë delë papritur nga rësirë në dritë. Tani që e pe personajin, qarë epitetit dhe japësh? Unë vi këtu si, të bëjmë i qikë metaforë, si një angel me mes dritës, edhe vi këtu këtë të parena. Kotja futa. Po ta mam kotja futa, qa e gjithë ti? Tani që pe personajin, tani që pe personajin, qarë epitetit dhe japësh? Si? Tani që pe personajin, qarë epitetit jepë? Qfar mendimi ka monë? Po, jo qa mendimi, qa epiteti? Qa epiteti? E. Adheu është trazovaq, më shumë. Adheu trazovaq, po? Po. Dy vajzat si njof, simpatike. Më pak në. Ishti malë për zotë. Sondajë, sondajë sportiv, si jeni? Sondajë sportiv. Shëndetje, Manush, s'kemi sot sondajë, jemi pa sondajë sot. Ka marë unë më kam borë atë për Manushin. Vashdo në kresoja Lesja. A kemi lënë Kostës. Una e kryoni një live për Kostandini. Atere, për 2 minutat, përgatitet një sondaj, Sinemati, Adheu dhe Kostandinit përgatisi sondajin e sotëm. Keni ko vetëm 2 minuta. Esin pa umur ko. Putemi në atmosferë objanë. Për të fshehtat e suksesit të Italis. Ndjekë materialin dhe i këthemi në studio për diskutime. Kronika Italisë dhe si Mostaçante e Glendin Albani, ka gjithë jetën që komenton kampionat italian. Sondajin e kemi të sugjeruar nga Adheu dhe sondajin për sot është. Meri, të lutë. Atërë, sondajin për sot thotë, se sa përqind e shqiptarve mendojnë që fiton Anglia, Italia apo Zvicra? Pra si ndajnë në përqindje në këto tre skuadra? Atërë, shumica e përqindjes është për Italinë. Pritë se sa e ovëm, se ku e ku doli... Mos keni gënyre gjithë sondajë për të niju. E presi montajë, s'ka gjë. O gotë se s'ka jemi live. Irë vetëm sondajë, se s'kemi kotë lutër, fej. Meri, atere, sa përqind, dhe thue? Atere, 20% mendojnë se Anglia, 32% thonë se Italia, dhe 15% Zvicra. Po s'doli 100% të jo. Po ka që kanë bërë të e ka shumë, që t'ikojo? Ra sondajë. Themi në diskutime, atet kërkojnë 10 sondajë, ishte shumë shkencor dhe i dërmirë, po që nga këtë moment, Kostandini caktojë të riu sondajëve. Ka mësuar matematikën lullëzim basha merit. Shumë për ti qëtë duhet. Themi ke Italia, Alesja, të lutëm se. Shumë faktik, Italia shpërtojë faktin që kemi dhe zotin ndoka këtu. Pam një Italinë ndryshe. Mos është kjo dhe prej faktit që ka trajner Mancinin? I cili shquhet për një sulmues shumë të mirë. Unë e shoh si mrit ti të thamë drejtën, për faktin që ka një stil loje ndoshta këtë tjetër, ka letar me të vërtet që e paraqesin ekipin si një tërë, pra është shumë e vështirë nëse e krahasoj me Francën, një ekip me shumë gjela, nësa të ke Italia ka letarë që janë më rendiment, ka letarë grupit dhe pa diskutim që ta njeri ka një rol të jashtë zakonë shumë. Unë mendoj që një prej shkaqeve që iku edhe Franca ishte që aji të njerë nuk mundi të fute gjitha dhe gjelat një kotetë si të lurin bashkë. Po lërmanë, skadrë në qilë është amam. Italia ka këtë avantaj, pra që ato luin për njëri tjetër. Por të ndëgjur edhe pak në linjën e kronikës zimë. Êshtë një Italia drejtuar nga lojtarë të cilët në samdorin e 90-ës, që t'je një fëmjërë, edhe Redi besoj, super sulmuse, me Mancini, me Vial, është ajo samdoria e finales me Barcelona, në Mamon 92-shin, në Kone Kone. Vetëm në parë të foto, Manush. Ja, kjo është. Duhet me ndosh Italinë qytetës sa më gjatë, deri në finale, sepse dhe mendojnë, kur Italia ka si për kokos, dy trajnerë tjilë nuk mund të luan të ndryshe. Do të zbukurojë shumë, sepse vetë këta kam pasi filozofi futboli, futbol në bukur. Edhe Vjali dhe Mancini. Të dy kanë lënë gjurëm dhe veçanta. Ka që një brez shumë i mirë Sampdores, një brez që për fatë kujtohet prapë sot, se në Italia gjithmonë e dominon historinë. Milani, Inter, Juventusi, dhe shumë rallë kujtohen emra si Sampdoria, apo ekipe tjera që kanë dalë
I ka ardhur rasti një herë në jetë të dalin kampion Itali. Janë disa në fakt stafit të sam nga të ish Sampdoris në stafin e drejtuesit aktualisht. Ajo, domethënë, ajo tregon domethënë që nëse flitet shumë për harmoninë dhe për unitetin italian, kanë përshtypjen që vjen nga bloku i stafit drejtues. Mm-hmm. Sepse kur ata njohin mirë njëri tjetrin, lexoja diku që kishin 40 vjet miqësi, thoshte kanë raporte të mira dhe dëgjojnë shumë njëri tjetrin për zgjidhjet që bëjnë sot. Thoshte djali un jam prapasken mbrapa tha. Qartë. Por çdo vendim që merr ai tha, diskutojmë bashkë dhe do jetë për mirë dhe për keq, do jemi të dy. Të dy do jemi domethënë si të nderuar dhe si fajtor. Ndërkohë është interesante se Mancini lufton për ta nxjerrë Italinë kampion e Evropës. Kurse Vjali lufton me kancerin, është një luftë shumë e bukur. Luftë e dy fish, një luftë për jetë dhe një luftë për kreun, për fronin e Evropës. Qartë, qartë, qartë. Ta hapim diskutimin sepse kjo është interesante. Re, të rrimi që këtë e kjo lojë, dhe më dhe një legjë me gëzimë dhe në bloku i Sampdorës aty është dhe kjo entuziasmon. Këta lojtarë, po dhe më kjo skuadrë, ka bërë tifoz dhe në Shqipëri. Besoj ju duhet a dini që ka tifoz të Sampdorjes. Pak po ka, po dhe më kam qenë një nga të dashamirësit, që nuk arritat bëhesh atë deri tifoz, po që më përqenë të jashtë masë dhe ishë një nga skuadra që simpatizoja më shumë, ngjyrë dhe skuadrës, mënyrën se si luani stadiumin, dhe të gjitha këto i kam bërë pikërisht ta djem të atërshëm. Vjerë Vud Lombardo, po të themi të emra, do kujtojnë a i grupi. Ka qenë Serezo, ka qenë ky Sloveni që u bë trajner pasaj, trajner Slovenis i Komtares. Vjerg jo Vjerg Vut është Katanec. Se tani po i kujtojmë gjithë. Pra, ja, dëgjoj. Ja ku e kemi, po do të shohim. Paluka portier. Paluka portier. Vjali që është poshtë. Pra ka qenë një skuadër, vërtet shumë e madhe dhe që përfaqësonte po themi luftën e skuadrave të vogla, edhe pse nëse mund të quhej e vogël, kundër këtyre skuadrave të mëdha, po themi të Milanos apo të Juve, Inter, apo të Torinos. Ajo që është e rëndësishme në atë foto është që mesazhi që jep Italia, janë treguar shumë të kujdesshëm këtë radhë për të bërë gjërat me që jemi këtë skuadër. Do vetëm një sekondë të presim, t'ia them emrin e trajnerit se është trajneri i madh i gjitha kohërave. Birku, Bosko, Vujadin Bosko. I cili ka gjithë ato, ka lloj-lloj batutash pastaj futbollit. Batutat e tij janë pafund, janë ca të pavdekshme. Dhe mesazhi që ka dhënë Federata Italiane nëpërmjet këtij stafi të krijuar dhe mënyrës se si po drejtohet është shumë i rëndësishëm. Mancini, i cili është një nga trajnerët më të mirë, po themi, të gjeneratës të fundit në Itali, që nuk ka bërë mirë vetëm në Itali, po ka bërë mirë dhe në Europë. Ka bërë mirë në shumë klube, është i shumë shëtitur. Pra, i mbasi ka bërë mirë në disa kampionate, ka marrë një eksperiencë ndërkombëtare shumë të mirë, dhe me një eksperiencë kombëtare, po themi, italiane shumë të mirë brenda, me i të kaluar shumë mirë si lojtar, vjen tani dhe ka bërë të mrekulli me këtë ekip. Vjali nga ana tjetër është po një personazh shumë i madh që ka qenë ai trajner dhe një trajner jo i keq, një trajner i mirë po themi, por që në këtë moment përfaqëson diçka tjetër. Të luftën e një njeriu në mënyrën filozofike se si ai po e përballon gjithë. Pra ai tha un jam i shoqëruar me një të keqe të madhe brenda tha, kupton? Që shpresoj që në një moment të lodhet dhe të largohet nga unë. E kupton? Pra mesazhi që të gjithë ata japin. Dhe kjo luftë që ai ka me atë smundje të madhe i përçohet, po themi edhe me entuziazmin që ai po e përballon me normalitetin. Kjo gjithë i përçohet, patjetër që i përçohet edhe të gjithë atyre djemve të rinj atij që po bëjnë shumë mirë. Dhe të gjithë bashkë kanë bërë rikthimin e futbollit italian në një kohë rekord, sepse përpara 3 vjetësh u eliminuan nga Kupa e Botës, nga një skuadër modeste si Suedia, dhe menduan që futbolli italian ka mbaruar. Dhe këta, jo vetëm që kanë rikthyer një skuadër të luajë mirë, por kanë rikthyer një komb të besojë te një lëvizje futbollistike që është nga më të rëndësishmet në botë. Rim ke kjo Itali me Armelën, dhe tani kjo Bella Italia themi ne gjithmonë, po Italia. Kjo Itali e futbollit konsiderohet e bukur. Domethënë gjithmonë jemi mësuar të shohim Italinë që kujdes dhe katenac. Un kam një shprehje, Italia dhe me një këmbë tjetër arrin të dalë nga situata, pse jo të fitojë edhe kampionatin. Por siç tha edhe zoti Ndoka, që është merit edhe Mancinit, po gjithashtu dhe stilit lojës, sepse nëse dikur bënte gol dhe kalonte në mbrojtje, ndërsa tash bën golin por është në sulm. Kjo është një gjë shumë e mirë, pra është një grup i formuar goxha mirë nga trajneri, sigurisht. Ajo që është vënë më shumë re është edhe talenti që është spikatur, Spinacola, nëse nuk gabohem. Është shumë saktë se kot nuk je këtu, e diun. E di si ndjek në Itali. Kam këshilluesit personal Rubinin dhe Kristin që. Po Rubini ti vozik për Italinë?
Rubini, Rubini për Itali. Që jeni bashkë aty. Që jemi bashkë. Keni në një skaramanci në i gjë, ku diun në i gota ndej në një gjë për mbys, ku Italia, keni në gjë me këto? Ka qenë doktorët nuk është se konsumojmë shumë alkoholin, po përshtatemi dhe me pjetë. Butisha dhe gotë uja për lave, o, vë bolë që të skaramancike. Ana estetike dhe si shef të Italisë që na befason gjithve si ndryshe. Italia ka qenë gjithmonë kërcënim për gjithë skuadrat. Këtë radhë është paraqit akoma më mirë, më dinjitoze me super mbrojtjen që ka treguar, domethënë. Siç e tha dhe Armelia, që edhe me një këmbë Italia do dali. Tani ne do bëjmë pak tifozlik për çunat tonë, shqiptarët tonë të Zvicrës, te grupi Italis, po që... A, nesë në orën 6, po, a kështë vërtet. Në pak fjallë janë kundur Spanjës të ndë. Ska gjë, leti janë kundur kujtë dush, po që ka tjenë të lumë tërë. Italia është Italia, do më. Tani, atere marim pak me me themeli. E nisi me Nardi dhe diskutimin, sepse nesë në orën 9, fillon deshe pare madhe, është në 6 Spanjë Zvicrë, por im ke Itali, Belgjikë, si ndeshe më rëndësishme për interesat tona. Qfar loj ndeshe mendon, parashikon nesër në mbrëmje dhe sa e vështirë është kjo Belgjika për Italinë. Flitet që do ketë, nuk e dim është apo jo De Bruyne dhe Hazard, nuk e dim akoma. Italia s'mund të kthehet Kelimi ka Belgjika është surprizë, nuk është një skuadër e lehtë, është surprizë edhe këtij kampionatit, por edhe herë tjera, pra nuk është pritë dhe ka shpërthyer shpesh herë. Por Italia është disi ndryshe kësaj rralle, është më e sigurt, pra nëse kemi parë vetëm një Itali mbrojtëse në Po, s'të trembi pak Nardo me Austrinë, nuk pe në një lloj defekti se s'do quaj, po në një moment që të bën të hezitosh Italia. Kishte se Austria e filloi me shumë probleme, filloi me frikë, por Italia ka një armë shumë madhe. Tanieri me çfarë ka mbrojtur me vëmendje, i përpiqet që t'i gjenë me njëherë nërën ilaci në skuadrës kundërshtare, pra i merë frenat e lojës, edhe në qose rëzikohet në përmjet një kundërsulmit, e arrinë në përmjet presingut, merë lojën, e qësën lojën, dhe e merë edhe ekipin pas vetës. Dhe kësë stil të t'njegun edhe me Belgjikën, pra kjo është një armë e fort. Unë jam tifoz në ato vite që të para me Italinë, ku Lunde, Zofi, Cabrini, Gentile, Pavla Rossi, Antonioli, a ishte Italia që shkëlqente, por e kishte sigurinë e saj të këmërojtja. Pra, ishte shumë e fshirë që të bëjë gol Italisë. Tashti, Italia ka kalur një stat tjeder, ka litar mjaft teknik. Të mërojtja e kishe, po këto emra që të ti, Antonioni, Oriali, kanë qenë sa me sfushorë zotni për vërteti. Tani që i kujtoj. Do të thënë, është e vërtet që kishë mbrojtjen e fort. Po dhe me sfushën kjo Itali, e ka pas nivel shumë të lartë. Bruno, Conte, kanë qenë gjitha. Jo për replikë, po për se në kujtoj vetë këtë Itali. Jo, e është e vërtet. Pra, po, gjithmoni Itali e fokusojit e një litarë. Për shumë, doli Paolo Rossi, pra i kishte me pilatore. Apo, ka pas Paolo Rossi, kilaq, ka pas një këshu gjithmoni. Nërsa sot ke 50 litarë italian që shenojnë, janë të rëzikshëm, janë të frikshëm, madje, kur futen në zonë apo jashtë saj. Kështu që Italia i ka parametrat e një ekipit pretendent për fitore, kjo është e pa diskutueshme, mund ndodhin edhe surpriza, normale nga kush të presët me atë nivel që kanë ekipet, nuk mund të thurë që asë një për këtyre ekipeve e ka të sigur që do tjetë asë finaliste. Italia duhet vazhdoj vetëm për tifoste shumë që kanë Tiranë duhet vazhdoj. Dhe ishte të merë. Manush, dhe thosh një shka zotin Noka, tha surpriz të atë për Belgjikën? Êshtë ekip surpriz të? Surpriz të për Belgjikën, po. Sështë surpriz, ka 3 vjetë që dominon. Surpriz pozitive, a? Êshtë numëri një në rang listën e FIFA-s. Numëri një në rang listën e FIFA-s. Kuptoj. Gjofse do qënë surpriz. Belgjik Itali, më shumë për surpriz është Italia, se Belgjika se Italia. Italia ka darja zhvetës. O, se zozotria meret me politikë, nuk shef statistika të FIFA-s të rinë. Dhe aji shef si surpriz, politika zafërish nuk gabon. Politika zbara gabon. E kisha fjallin për historinë e kaminatëve. Pra, Belgjika ka pas një ngëjti, ka qënë surpriz në këtë nivel. Belgjika për para 20 viteve ka qenë një ekip këmëtar modest për i realitetit, pra vitet e funit, 7-8 vite... Asi jesë kanë qenë ekip modest Belgjika. U, po këtë drejti, e ditë se të shumë kujtove, e këra raf neve me kone të venikës të një kujtove. Po, ajti duar rëgjitje për Shqipërin të rafin të një sot, kanë qenë datë. Gerets, papë!
Shifo, gjithë ishin. Shifo. Tip duan. Ka vezë ti ndoga. Kush i bëri golat e Shqipërisë? Më kujtohet çikën natë neshje. Si? Golat e Shqipërisë kush i bëri? Se Ben Mingën e ditë, po tjetri. Ben Minga tjetri. Ben Minga dhe Jo ti ky, kuici është për këtë. Goli i Eliosa gol e parë. Eliosa gol e parë. Ben Minga gol në dytë. Gol në dytë për atë sprintin e fanshëm. Rimit shik tani red oke kjo. Itali Belgjik dhe a do të mund mbrojtja italiane të mund Lukakun te kjo ndeshje? Jo Lukaku mi. Të mund. Po. Jo Lukaku mi, si e thot ai. Ah, Lukaku. Okej. Ndjes. Fakt se ngacmoj. Kam dëgjuar shumë sepse në këto dy ditë është folur shumë për këtë ndeshje, është ndeshje shumë e rëndësishme. Pra të gjithë presën se si do përballet Belgjika, e cila është numri 1 në ranglistën botërore sot. Ka 2 vjet që e mban këtë pozicion, po themi. Edhe Franca direkt sa doli kampion bote, pastaj e humbi për Belgjikën sepse është një skuadër që ka fitore të njëpasnjëshme në të gjitha kualifikuese, në të gjitha ndeshjet që bën miqësore dhe kualifikuese. Dhe me Italinë, pra Belgjika që është e para në ranglistën botërore, dhe Italia e cila është e para, po themi, për atë se çfarë ka nxjerr në këtë European, loja që ka shprehur. Belgjika vjen me disa dilema të forta. Vjen me ndeshje jo shumë të mira gjatë fazës së grupeve. Pra, sidomos pjesë e parë me Danimarkën, të cilën Danimarka e dominoi në çdo aspekt, Pra futja e De Bruyne pasaj dhe e Hazard, po themi që i dha një ritëm tjetër lojës, por dhe në ato, do të thënë, nëpërmjet cilësisë individëve arritën ta fitonin ndeshjen, sepse prapë mendoj se Danimarka ishte superiore. Por është për të thënë që ishte pak talentar të rëndësishëm. Dhe nesër varet se sa do jenë në dispozicion këta. Pra sa do jetë De Bruyne në gjendje për të bërë, sepse thonë që do luaj nesër. Pra thonë që është gati për lojë. Por sa do jetë ai me çfarë gjendje do jetë? A do mjaftoj një De Bruyne me 78% të kapacitetit të tij për të ndezur Belgjikën, po themi? Hazard është pak më e vështirë të bëhet sepse ka një distorsion në kavile e cila e pengon, por Hazard është më i zëvendësueshëm sepse është Carrasco aty, është Mertens, janë lojtarë të cilët me mënyrën e lojës se si luajnë Belgjika edhe zëvendësohen. Kurse De Bruyne është i pazëvendësueshëm. Me De Bruyne është skuadër tjetër. Por nuk është vetëm Belgjika skuadër tjetër, është Manchester City skuadër tjetër kur nuk luan De Bruyne. Pra është një lojtar shumë i rëndësishëm në ekonominë dhe në fizionominë e Belgjikës. Dhe gjithë kjo është dilema. Kurse për dalë të pyetja juaj Elesia për Lukakun, mua më pëlqen shumë fakti si sulmues, sepse është një sulmues i cili bën reparte, i cili t'i jep shumë zgjidhje taktikisht. Pra ti mjafton që edhe kur nuk ke, po themi, një manovër shumë mirë të ndërtuar, mjafton t'i hedhësh topin përpara atij me mënyrën se si e mbron topin, si e ngre ekipin përpara, po themi, dhe avantazhin që i jep me fizitetin e tij në raport me mbrojtja e skuadrës tij, do të thonë shumë pak sulmues në botë mund të arrin sot. Por është për të thënë që me mbrojtjen e Juventusit nuk ka shënuar. Pra me Kelinin e Bonucci. Sa e bukur kjo, shumë bukur kjo. 5 apo 6 ndeshje ka shënuar vetëm një gol në penallti. Pra nuk ka shënuar kundër këtyre të dyve. Këta janë shumë të aftë për ta përgatitur një ndeshje. Për shembull, Kelini dhe Bonucci mund të gabojnë një ndeshje me një sulmues me atë Gavranovic të Zvicrës, po themi. Që ti shpëtoi ai sepse nuk ne u futëm bashkë. Se nuk e marrin seriozisht. Kur e përgatisin një ndeshje në detaj, siç e njohin ata Lukakun, po themi, si do e përgatisin, si do e bëjnë dyfishimin e markimit, si do organizojnë marrjen e orientuar të atij që ta bllokon. Një avantazh i mirë për mbrojtjen e Reales se Lukaku e njeh mirë dhe kjo është e njohin shumë mirë. Sepse ai ke Interi, pastaj u transformua bo ky lojtar i madh. Ti na futë ke Belgjika me të drejtë. Ne kemi disa materiale shtesë, ne sjell kronika për të parë disa gjëra në Belgjikë se ka dhe mister për sa i përket De Bruyne Hazard. Ata nuk japin asnjë koment. Mos janë të dy surprizë nesër në fush. Dikim kronikën pastaj dhe një herë këtu për finalen e madhe Itali-Belgjikë. Ishte kronika e Belgjikës, dashur miq. Por jemi live në Top Arena dhe Enkas në studion ton bashkangjitet presidenti Vllaznisë, zoti Alban, mirë se vjen. Mirë se u gjitha. Në një zotli live që ta dëgjojnë nga goja e tij gjithë tifozët e Shkodrës, se është Top Arena, po është dhe kampionati shqiptar që na intereson shumë.
Liridon Latifi, po edhe disa të tjerë janë pjesë e Vllaznisë. Latifi kthehet në Vllaznia, lajm ekskluziv sot e ndajmë këtu. Rediumi e kemi e përmendëm para disa ditësh se e ke pasur shpresat. Kthehet Latifi, ne nuk e dimë çfarë gjendje se kemi unë këto 2 vite ke në Hungari, po i ka ato. Brenda i ka ato. Mjafton të jetë në gjysmën e asaj gjendje që ka qenë me Superbeun në rregull. Çfarë më shpin për atë? Si është kjo gjendja fizike, shëndetësore gjëra si këto herë? Ka pas dëmtime gjëra? Jo, nuk ka pas dëmtime. Shpresojmë që të kthehet shpejt sepse normalisht do duhet atë harmonizimin me skuadrën. Po. Por me sa kemi informacion nga djali, ai ka bërë gjitha të stërvitjet e mundshme dhe është i gatshëm. Se kishte luftë me Tiranën, di dhe ne. Çaj, pa ku ti shikosh më shumë? Zakonisht gëzoheshim kur na ikin jashtë lojtarët, tani gëzohen kur na kthehen. E solli zoti Dervishi ka kthyer këtë fenomenin. Si i thon Konstantin atij fenomenit që kthehet truri brenda? Konstantin, e ke fjalën për brain gain. A pra, ja e solli të parin këtu, kështu që do vi gama. Çao po ty me gocat. Ora më shpjegoj çik se të shoh shumë të dystuar. Kshu. O zotri, ti paguhesh për me surveju mua me drejtu emisionin. Vazhdo vlla. Vetëm kosa ta mbledh. Mirë, atëre stop. Sondazhi. Sa është sondazhi? Si e ka përqindjet? Më në fund. Po më jep 100% të paktën finale. Atëherë, sondazhin e kemi ndarë në 3 pjesë. Po. Në 3% të ndryshme, sepse nuk kishim si ta bënim ndryshe. Vazhdo. Për Anglinë 19%, po. Italia 40%, po. Dhe Zvicra 14%. Pra këto janë ndarjet e tifoziku shqiptar. Të gjitha bashkë bëjnë 100%? Jo, nuk bëjnë, sepse janë të veçanta. Janë të treja të veçanta. Po, më se kuptova. Është përqindja e veçantë. Më shumë është Italia, po? E dyta vjen Anglia dhe Zvicra në vend të tretë. Si mund të okay, tamam, si he's on top. Do të vinë për Kriston. Në rrugën e ditë gjatë, do matematikës shkencore në Top Arena. Jemi në mbyllje të kësaj pjese dhe është momenti sponsorit ton General Health Energy Drink. Një ndër liderët e pijeve energjike në botë dhe jo vetëm, e prodhuar në Hungari dhe me distribucion në 52 vende të botës. Përmban taurin, kafein të mjaftueshme sa një filxhan kafe dhe ka 5 lloje të vitaminës B. Veçjes klasike të saj mund ta gjeni edhe në dy shije të tjera, Moll dhe Rush, së fundmi në treg në kategorinë e kafes, Ready to Drink Coffees dhe Energy Coffee Latte. Hell Energy Drink gives you power like hell. Faleminderit Hell që mbështet Top Arenën. Ja dhe një çuni Just Dance tani ti. Nuk do vishë radhës tjetër këtu, po nuk bërë atë që bëjnë këta që shpërndajnë hell, që rotullojnë këshu në tokë. Qa që në do break dance? Do e mësoqa për jo? Po. Okej, pjesë e dytë, me qa këthejemi? Këthejemi me surpriza, Manush. Me qarë dhe surprizës? Kemi me intervjistën, këndja Antonellës si fillim, pas taj gjërat e tjera. Manush, edhe pytë se qa kemi, kam një pytë jonë për ty, para publicitetit, si së nda zemra nga shkodrant, gjdo natë fëton minimumi 2 ose 3. Po s'kemi shkodrant, sot? Ja mund, sa për 3. Po ti po, po tjerë s'kemi, përveç teje. Gjithë që kanë lidhje me Shkodrën. Kemi gjatëri në Ardogën, tu vedem Shkodranga. Do ketë korupcion, nuk e di kush njësia, vedem Shkodranga si edhe. Pjesë e dytë, Top Arena, këtu.